Pas medaljes e argjend për rishfetin dhe korrupsionin të javës së shkuar, ku banka botror dhe bersh e rënditën vëndin tonë të dytin bot, si një shteti kapur që fut duar në gjeba dhe si për marjeve dhe qytetarve. Këtë javë regjimi Rama Doshi merë një medalje are. Në raportin organizatës së kombeve të bashkuara për drogat, Shqipëria rënditet si vëndi pari origjinës e kanabisit në Europë dhe i gjashtin bot për periudhën 2015-2019. Këto rekordet të zeza janë arritjet e vetme të regjimit Rama Doshi për gjatë këtyre viteve. Arritje që i kanë nxirë faqen Shqipërisë ndërkombëtarisht dhe e kanë futur vëndin tonë në një listë të zezë, nga e cila fiton vetëm regjimi dhe humbasin familjet shqiptare. Sepse modeli i ndërtuar nga Edi Rama, ai bashkëpunimit me krimin dhe i dorëzimit të vendit në duart e ortakëve të tij, duke e licencuar lulëzimin e kanabisit, veçanërisht në periudhat zgjedhore, ka bërë që Shqipëria të jetë e para për drogën dhe korrupsionin, por e fundit në Europë për të ardhurat për frym. Sepse, sikur se dëshmojnë të dhënat e publikuara pak ditë më parë nga Eurostat. Prandaj shqiptarët largohen, rrugët përgjaken, familjet jetojnë pa siguri për jetën dhe të ardhmen e tyre, sepse interesat e një pakice plaçkicish janë bivendosur dhunshëm shumicës dërmuese të qytetarëve shqiptarë. Prej vitesh ne e kemi denoncuar këtë model, kemi luftuar kundër kriminalizimit të vendit, kemi luftuar kundër kanabizimit të tij, sepse gjithmonë kemi ditur që ky model e shkatron sigurinë dhe rendin publik, shkatron ekonominë dhe sipërmarrjen e ndershme, shkatron demokracinë duke manipuluar zgjedhjet në bashkëpunim me krimin. Masakra zgjedhore e 25 prillit e dëshmoi edhe një herë këtë. Prandaj ne do të vazhdojmë të luftojmë me gjithë forcën tonë për zhbërjen e këtij modeli, sepse jemi të bindur që asnjë shqiptar nuk pranon që vendi i tij të jetë i pari për drogën dhe korrupsionin dhe i fundit për mirëqenien dhe ekonominë e qytetarëve të tij.